Predsjednik Barbaškog i blok u Macedona s prstrugan Vladimir Kočovski na rejtin e dyjt do të përbalet me kandidatin e përdëshën Zjadin Sela i cili tani më gëzonet në mbështetje në bashkimin demokratik për integrim me qëllim që struga edhe në të armen të udhichet nga kryetarë shqiptarë. Për mobilizimin në baza etnike dhe zhvillime që prite në rejtin e dyjt zgjedhor në këtë edicion informativ do të bisedoj me profesorin universitar Muhammed Borova. Bisedën për mes linkut me profesorin në fjallën të zhvilloj kolegu Faton Arifi. Faton, në dëgjohemi. Po, në dhe përshëndetje. Urna të re, Lidia Shurti. Falenderitore. Ashtu si shteksuat pra, gjithë opinioni në Macedoni është përqëndruar në garen e strungës, ku beteja në raundin e dytë zgjedhjeve lokale do të zhvillohet mes kandidatit shqiptar Zjadin Sela dhe atij Macedonas Vlado Kočovski. Më vështirë lidhur me këtë problematikë, kemi të ftuar profesorin Muhammed Borova si një njohës i mirë që është edhe politike në Macedoni, i cili do të na japë mendimin e tij mbi këtë sfidë politike. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje. Dhe me pyetjen e parë, sa është e rëndësishme për shqiptarët që mos e humbin udhëheqësinë në qytetin e Strugës, duke pasur parasysh se përballë do të kenë partitë e bashkuara Maqedonase, domethënë në Gar. Po. Për herë të parë këtë vitë në zgjedhjet lokale shohim keni një segregim aparent, një ndarje të dukshme në baza etnike, sidomos me bashkimin e dy partive maqedonase, dhe kjo ndarje apo mobilizim etnik është një rrezik serioz që struganët ta humbin për e të parë garën në zgjedhje e kryetarit të komunës. Përvyshe për struganët zgjedhja e kandidatit shqiptar është aura vitalis, është forca jetësore, është pjesë e shpirtit të tyre dhe struganët jetojnë me këtë fitore të një kandidatit shqiptar. Unifikimi i faktorit politik shqiptar pas Kërçovë është tani edhe në Strugë. Si e komentoni këtë bashkim të forcave politike shqiptare për Strugë? Po, unë dhe ta përdoj, tash dhe të përdoj një term, nuk e di sa është adekuat, një është mënyrë që të arjet një empation politik dhe partijak, do thotë të pranohen dalimet, të piqasen një punës me tolerancë, dhe duhet të gjithë subjektet politik shqiptar të bëjnë përpjekje për të arritur një kohezion brenda etnik, me qëllim që të detajlohen ato dallimet ideologjike edhe partijake, dhe me një homogenizim të këtill, pa dyshim, fitoria do të jetë e paarritueshme. Zoti Borova, sa i përket zgjedhjeve lokale pikërisht këtu në Strugë, a ekziston rreziku që shqiptarët e Strugës ta humbin udhëheqësinë në komunën e Strugës? Sa është real ky rrezik dhe sidomos nëse jona e zgjedhjeve nuk është në nivelin e raundit të parë ku sipas statistikave bloku i Partive Shqiptare avancon me rreth 6000 vota? Rrezik ekziston natyrisht. Parasim se bëhet fjallë për një parti që është në pushtet, për një parti e cila është shumë e fuqishme, parti e cila ka profesionalist dhe aktivist tipe profesional, të cilët din shkatësim për manipulimin me votuesit dhe e njëm një shkatësim për të fituar votimet, ashtu që për të fituar votat e votuesve, ashtu që rrezik ka, sidomos në rast se shqiptarët nuk dalin në mënyrë masovike për të votuar, me të veçanërisht për simpatizuesit fanatik të partisë e cila tani nuk arritin ta fitojnë shumicën e votave në zgjedhje për kryetar komune, ti bojkotojnë votimet, kështu që bojkotimi do tjetë një nga shkaqet për ti pungur zgjedhjet për kryetarë komune. Prandaj edhe vetja mënyrë për t'i fituar zgjedhjet është që të nga një të triumfoj arsyeja, logjika, racionaliteti dhe t'i lejmë më një anë emocionet partijake dhe inatet. Vetëm me triumfin e arsyes do të bëhet edhe triumfi i kandidatit shqiptar në zgjedhjet lokale për kryetarë komune.
Profesor, a mendoni se bashkëmimi i partive politike, domethënë për strugën, duhet të ngjerë në nivelin e apeleve nga liderët politikë ose duhet të merren edhe masa konkrete, domethënë për një bashkëpunim të mirëfillt për ta mobilizuar opinionin dhe për të sqaruar atij rrezikun real që i kanë ose të strugës. Po vetë apo një citat Lincolnit, ai ka thënë mbajeni 6 orë që ta aprej drurin, prej këtyre 6 orëve 4 orë do t'i harxhoj për ta prekur së patën. Shumë është me rëndësi e organizimit të fushatës dhe shumë është me rëndësi ndjenja e qytetarëve, pasi në çdo kënd të qytetit, në çdo restoran, në çdo shtëpi pritet për fitore e kandidatit shqiptar për zgjedhje. Dhe përveç apelit të partive duhet vetë edhe impulsi, ndjenja e mbrojtshme e çdo qytetari dhe ndërgjegja e çdo qytetari në këtë rast të vinë në shpreti për fitoren e paprotestueshme. Nora, ky ishte komenti i profesor Borovës nga Struga. Po vazhdon të falënderoj shumë. Atë të nderuar të shikues, vazhdoj me informacione tjera dhe me aktivitetet e partive politike të cilat i zhvillojnë për rrethin e 2 zgjedhor. Mbështetje nga bashkëvenda sintetika kërkuar sot edhe kandidati i BDI-s për kryetar të komunës së Bërvenicës Enver.